Ka hedhur poshtë betimin e Hipokratit dhe ka tentuar të kryejë marrëdhënie seksuale me pacientën e tij 16 vjeçare. Bëhet fjalë për infermierin 26 vjeçar nga Elbasani me iniciale ED, i cili është arrestuar nga policia pas denoncimit të sëmiturës. Burime policore bën të ditur se vajza me iniciale SB kishte disa ditë që ishte shtruar në pavionin e nefrologjisë të Spitalit Xhafer Kongoli në Elbasan, ku punonte edhe infermieri. Dhe sipas denoncimit të saj në pranë të familjarëve dhe të psikologës, infermieri ka tentuar të kryejë marrëdhënie seksuale me të. Materialet në ngarkim të 26 vjeçarit ju kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Elbasan për veprime të mëtejshme për veprën penale, marrëdhënie seksuale me dhunë me të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç, mbetur në tentativë. Pas kësaj ngjarje të rëndë, infermieri është pezulluar menjëherë nga detyra.